Olivia de Havilland, një nga yjet e fundit të mbetura në Hollywood's Golden Age, ka humbur jetën në moshën 104 vjeçare. Lajmi është bërë i ditur nga publicistja Lisa Goldberg, e cila shprehu se aktoria e mirënjohur vdiq paqësisht nga shkaqe natyrale në shtëpinë e saj në Paris. Karriera e de Havilland zgjati më shumë se 50 vjet, me pothuajse 50 filma artistik të realizuar. De Havilland ishte interpretuesja më e vjetër e mbetur gjallë që kishte fituar një Oscar dhe aktoria e fundit që mbijetoi nga Gone with the Wind. De Havilland u nominua 5 herë për çmimin Oscar dhe u shpall 2 herë fituese Academy Awards for Best Actress, fillimisht në 1947 me To Each His Own dhe në vitin 1950 me The Hears, ku spikati me rolet e saj.